unë i pata dy vajza, po më qënë zoti dhe dy djemë. Shumë mirë, shumë mirë, jeni një familje mrekullueshme, se ju shojmë juve edhe në media sociale, jeni kaq të afërt, kaq të pozitiv, edhe motivus për krejt familje tona. Për ndryshe, dim që Mirlinda është me shpirt më shumë dërmarse, më shumë biznes, me biznes, po Blerinën e keni një vajzë që është e mrekullueshme, që jeton jashtë Kosovës, është pak vështirë për juve, po është e menqur, është intelektuale, është e zonja, sepse ka qenë ashtu të prej shkollës mesme kur e një. Nëse na lejohet, bile këto pekriojmë një mohabet shumë të lirë, mundesh më shërbim me ujë, e kemi një letër, këto nuk ka kom tregu, një letër prej Blerinës, kam dëshirë të letër, nëse kom lejen prej teje. Nëse kom lejen, e lexoj një letër prej Blerinës. Po si jo? Si fëmi, të gjithë i duan prindërit, pa mas, e pa kursim. Kur rritet njeriu, atëherë kupton se prindi edhe natyra e tij janë shpesh përcaktues të fatit të njeriut. Unë jam e privilegjuar me një nën që është shembulli pavarësisë së gruas. Shembulli mirë që njeriu mund të mbajë e kultivoj edhe familjen, edhe profesionin, edhe nipat e mbesat. Ka shumë pengesa jeta, por kur e sheh që nëna jote nuk ndalet para tyre, ky bëhet motiv për çdo fëmijë. Mami, edhe unë kemi një marrëdhënie shumë të sinqertë. Shpesh e kritikojmë njëra tjetrën, por kjo cilëtërsi e ka rritur shumë raportin tonë. Nëna ime kurs më ka thonë që jam e bukur, më e mira, më e menqura dhe ky ndoshta ka qenë bekimi më i madh i jetës time. Të ri me këmbë për tokë. Sot e shoh si gjyshe të plotësuar e si shembull për nipat e mbesat. Ndjej dhimbje se kam larg e më ka munguar shumë sidomos kur u bëra nën. Ajo nuk mundi të ishte pranë sepse e kujdesi për babin që po humbte shëndetin. Në këtë krizë familjare, kur si fëmiku nuk je gati të humbësh një prind së bashku me babin, në momentin e fundit mami ka menaxhuar gjithçka. Besoj, vetëm zemra saj e din vuajtjen. I jam falimderues për jetë, për shtyllën e shtëpisë që është edhe për kurajon që ka treguar çdo ditë të jetës deri tani. Është grua e rallë, jo sepse është nëna ime, por sepse duhet shumë guxim të jesh ajo. Është e drejtë si njeri, duhet guxim si të jesh kaq parimore. Faleminderit mami, vazhdo të jesh shembulli dashurisë, guximit edhe mshurisë. Të paqja për jetë Ina. Këtë letër e kemi nga Ina, larg nga Kosova. Faleminderit Ina, të dua shumë mami, prej jush ka këtë motiv, ju jeni ato që më bëni krenare dhe që të vazhdoj. Kurse unë mund të falenderoj Inën. Mund të falenderoj Inën që mu gjetë në momentet më të vështira, ju e dini shumë mirë sa e vështirë është që të kesh një të sëmur 8 muaj në një vënd jashtë vëndit tëndë. Dhe Blerina, Arbri, Kushtrimi dhe Mirlinda nuk më lanë mua që as të mërzitem, as të mendoj për atë punë. Mua më lanë vetëm pranë t'i marë erë, të shoh bashortin tim, të flas me të, t'i tregoj gjërat e mira për jetën 40 vjeçare që bëm bashk dhe ai ma la amanet, ma la porosi që t'i japësh dy dashuri fëmijëve. Edhe jam i sigurt që do t'i dua shumë. Nuk e kisha menduar që nipat dhe mbesat uninën e dua pafund. Ashtu. Kam qenë shumë e re kur e linda Inën, edhe me Elën njëjtë se s'do t'i ndaj të dyja. Po Inën e dua se më ka bërë krenare shumë. Edhe në kushtet vështira, edhe ndoshta si kam dejt pranës, unë jam marrë me aktivitete, me punë, me gjitha, më shumë baba i vetë i kam dejt, po nuk kam dhënë dhaj shumë si nën, më dhe një kërkoj falje, se si që tha dhe vetë, kam qenë nën pak kritike, kur Ina dilte para pasqyrës, mami të pëlqen ky fustani, unë gjithmonë i thoja, ja, jo është i shkurtër, jo është kështu, jo është ashtu, jo kështu, dhe më dhënë asë njerë nuk ja kam bëqefin dhe kam lënë dhe prapa jo ka besu cilëtërsi në zemrës time. Jo të folurën, po zemrën.